Kemi dëgjuar kështu dhe Jennifer Lopez me Baila Conmigo, ndërsa ne do të flasim për dhurata, tre dhurata, në fakt që nuk duhet t'ua jepni kur të tjerëve, zakonisht i zgjedhim dhurata për dashurit tanë me kujdes, pasi duam t'i bëjmë ata të lumtur. Por të gjithë kemi marrë një dhuratë që nuk na pëlqen, pasi është diçka që nuk e përdorim ose nuk e duam fare. Ndoshta një sondazh u krye në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të hetuar se cila dhurata mund të jenë ndoshta ofenduese për të tjerët. Edhe 1077 persona morën pjesë në sondazh dhe rezultatet zbuluan se cila tre gjëra nuk duhet t'i jepni kurrë të tjerëve. Paratë së pari, ndërsa paratë shtesi janë të mira, por gjithë nuk është diçka që duhet t'u jepni të tjerëve si dhuratë. Mesazhi që po dërgoni është se nuk keni mundur të bëni përpjekje dhe të kuptoni se çfarë do të dëshironte në të vërtetë pala tjetër dhe se është më lehtë për ju të ndaloni në një bankomat. Për shembull, një total prej 18% dhe të anketuarve thanë se kjo ishte një dhuratë fyese për ta. Gjithashtu, sendet shtëpiake, dhënia e disa sendeve shtëpiake si pastrimi ose gatimi mund të jetë veçanërisht irrituese dhe fyese për një person tjetër. Një mendim të till e kanë 18% të anketuarve dhe kjo lloj dhurate sugjeron që personi tjetër nuk po e bën mirë punën e tij, qoftë gatimi, pastrimi apo ndonjë aktivitet i tretë me të cilin lidhet edhe dhurata. Përveç kësaj, 13% e të anketuarve në të gjitha grup moshat besojnë se nuk duhet të dhuroni kurrë asgjë që lidhet me pastrimin. Dhe produktet e bukurisë si dhe kujdesi personal, të cilat sugjerojnë gjithashtu se nuk keni bërë përpjekje të mjaftueshme për një person tjetër, ku 15% e të anketuarve mendojnë se dhuratat e tilla janë ofenduese. Do të jemi tani me grupin Ace of Base dhe sjellim këngën Kesera.